Përshëndetje nderuar shikues në edicionin e mesditës. Programi Fix Fare në Top Channel denoncoi një histori tronditëse. Një 18 vjeçare rrëfeu dhe më pas dokumentoi me zë dhe figurë incesti në familje. Babai monstër abuzonte me të seksualisht prej 3 vjetësh dhe dhunonte që të mos tregonte. Vajzën nuk e besoi as nëna, e cila pasi dëgjonte dhe regjistrimet në telefon, i kërkoi asaj që t'i fshi ato dhe që kjo çështje të mbyllet. Në mbrëmje, policia njoftoi se arrestoi baban. Pësonte abuzime seksuale nga jati i saj. Fix Fare solli mbrëmjen e së martës një ngjarje tronditëse, një incest brenda familjes, një baba që abuzon sistematikisht me vajzën e tij për 3 vite me radhë, e për të mos mjaftuar vetëm kjo, babai e dhunonte të bien që ajo të mos tregonte. Vajza është dhunuar nga jati që në moshën 15 vjeçare dhe vetëm pas 3 vitesh mori kurajen ta denonconte atë. Fix Fare në investigimin e tij rrëfen për situata që kalojnë çdo kufi shoqëror. Gjithçka sipas vajzës kishte filluar në Gjermani, ku ajo së bashku me familjen e saj kishte shkuar si azilant. Ajo ishte vetëm 15 vjeçë dhe atje kishte njohur një djalë. Lidhja ishte marrëvesh edhe nga familjarët dhe një ditë ati e kishte ftuar të dilin të dy bashkë në shëtitje. Pak ditë më vonë, ai më merr dhe më thot, "Eja, do të dalim dhe të presim flokat." Del, më çon diku edhe më thot që do bësh me mua të njëjtin gjë si çfarë ke bërë me kosovarin. Ose do zgjedhësh jetën, ose do bësh të njëjtin gjë si ke bërë me kosovarin. Jati vazhdonte ta bënte sërish këtë gjë. Vresë, për sot ballet nuk e bëm sot. Ma mirë se uj të shkaf çdo gjë. Basta më shkësh pa emra pas smunën. A të gjuh. Të ngjuja. Të hallin tjere. Fundit herë të thonë. Për çaj kërkot fundit herë nuk e marr vesh. A nuk del mama. Sa për mama. A nuk të del mama. Shështu e ke nanta nuk të del mama. A ke goj me e thanë që të fjallë. Se nuk e ke boj herë, ke po 700 herë, sa herë të ka dash të ke boj. Herë këna po, me qëta herë këna po, nësë të herë. Shumë me zak, ti kishe naj si ke kap litarin, ke kap karikusën, një singjirë, krejti ke kapëm, ke rafe e ke po me zak. Po 700 herë e ke boj, që ty në rrugë me ke po. A ke pështi në rrugë, me pra. A ke për nesë në që telefon. A ke pështi në rrugë, me. Shumë mirë, jetin të rrugë, shë ke po. A ke po, pra. A ke jetë të shpi. Vajza kishte bërë denoncimin më parë në polici, por një shok i të atit police kishte njoftuar atë më parë dhe me anë të dhunës, ajo e kishte tërhequr kallëzimin. Përveç përdhunimit nga jati, vajzës i duhet të përballet edhe me mohimin e së ëmës. Se nuk është modifikim. Kështë qabë, Ngropt huj më s'pje. pak të sëtë e mrapa po s'pje. Mrego, asë të mrapa, asë të 100 vjetë, asë të 500 vjetë. Muge për të pas për kravu. Por këtë radhë policia bëri arrestimin në akuzën e dhunës seksuale. Pavarësisht se në Fix Fare nuk u tha asnjëherë se ku jetonte familja, policia e Kurbinit bëri të ditur në mbrëmje se kishte arrestuar shtetasin me inicialet SHI, 48 vjeçar banues në Kurbin. Policia që e njohur rastin nga emisioni investigativ Fix Fare thot se arrestimi 48 vjeçarit u bë pasi dyshohet të ketë konsumuar veprën penale të marrëdhënies seksuale me persona në gjini ose nën kujdestari, parashikuar nga neni 106 i kodit penal. Këshilli i lartë i prokurorisë vazhdon intervistimin e kandidatëve për prokurorinë speciale antikorrupsion. Sot paraqitet edhe kreu i organit akuzës në kryeqytet. Elizabeta Imeraj, do të lidhemi në këto momente me gazetaren tonë Anila Hoxha, e cila do të na sqarojë disa detaje mbi këtë proces. Mirdita Anila, përveç zonjës Imeraj, kush është intervistuar sot për ngritjen e strukturës posaçme antikorrupsion? Përshëndetje Ardi, seanca intervistimit ka nisur me prokuroren e Pogradecit, zonjën Dorina Bejko, për të vazhduar më tej me prokurorin Behar Dibra, prokurori krimeve të rënda, i cili një ditë më parë kishte të pamundur të vinte në seancën e intervistimit për shkak të një procesi gjyqësor. Zoti Dibra, sipas burimeve të pranishme gjatë seancës së intervistimit, është pyetur edhe për çështje konkrete, sikurse incidenti në tregun agro-ushqimor në Elbasan, ku ishte edhe i përmendur në atë dosje hetimore dhe shtetasi Suel Çela. Ai ka treguar të gjitha shkallët e hetimit të kësaj dosjeje. Mbas Behar Dibrës është pyetur dhe intervistuar prokurori i krimeve të rënda, zoti Edvin Kondili.
Pyetjet kryesisht të përshëndruara ndaj zotit Kondili, i cili ndërkohë është konfirmuar nga vetingu në procesin e rivlerësimit, kanë qenë kryesisht të natyrës psikologjike, për shkaqe se përse ai kërkon dhe synon të jetë prokuror i posaçëm i prokurisë së ardhshme SPAK. A është kërcënuar ndonjëherë zoti Kondili dhe ai ka folur në mënyrën e vet shumë të qetë një tipar i tij si prokuror i krimeve të rënda dhe ka thënë se në fakt ka patur çështje mjaft të forta, duke nisur që nga dosja më e fundit e hetimit të kokainës së Durrësit, e mëtej ka folur edhe për dosje të fuqishme në cilat sipas tij është kërcënuar madje në mënyrë të koduar edhe nga avokat të çështjeve të forta që ai ka patur në hetim. Aktualisht po intervistohet prokuroria e Tiranës, zonja Elida Cami, më falni, ndërkohë që në orën 13 pritet të vi përpara anëtarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, zonja Elizabeta Ajmeraj, një doktore shkencash në fushën e jurisprudencës, e gjithashtu prokurore e njohur për hetimin në fushën e terrorizmit, sikurse dosja e xhihadistëve. Kujtoj këtu ndërkohë se pritet të kalojnë vetingun 12 kandidatë dhe pretendent për në prokurorinë e posaçme SPAK, ndërsa 10 prej tyre e kanë kaluar procesin e vetingut, prej të cilëve 2 janë apeluar dhe presin vendimin e shkallës së 2 të vetingut. Menjëherë sapo të përfundoj intervistimi dhe pyetja e kandidatëve për në SPAK, pritet që javën në vazhdim anëtarët e KLP-s të kryejnë renditjen dhe pikëzimin e tyre në bazë të përgjigjeve dhe jo vetëm. Pikëzimi i tyre do të kryhet në fakt edhe në bazë të hetimit të dosjeve të forta, sikurse janë dhe sekuestrot e pasurive apo edhe hetimi i bandave dhe grupeve kriminale, por edhe në fakt edhe në bazë të gjuhëve tuaja që flasin, po dhe gradave shkencore që ata mbajnë. Menjëherë sapo të përfundoj pikëzimi i kandidatëve për në SPAK, do të pritet sipas burimeve të ketë një vendim edhe për garuesit e tjerë, të cilët presin ende vetingun dhe presin ende që shkalla e parë e vetingut të shpall në agjendën e vet edhe emrat e tyre, për sa kohë 12 prej tyre nuk kanë dalë ende në sitat e trefishta të vetingut. Anila, ndërkohë sot kolegji i pavarur i apelimit shërtoi edhe 10 prova të reja të paraqitura nga kreu i gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori. Çfarë po ndodh me rastin Zaganjori? Në fakt, siç e tha dhe Juardi, zoti Zaganjori aktualisht po shqyrtohet në shkallën e 2 të vetingut dhe çështja ndaj tij është kthyer në një histori paraqitje provash nga ana e Zaganjorit, po edhe prapësime nga ana e komisionerit publik, sikurse ka ndodhur edhe gjatë ditës së sotme. Edhe në një seancë më parashme, në fakt kryetari i gjykatës së lartë depozitoi 23 prova, ndërkohë që vetëm për ditën e sotme ai ka paraqitur edhe 10 prova të tjera sipas tij, mes tyre një dokument për kthime përgjigje nga njësia e kadastrës për regjistrimin e një banese. E mëtej ka paraqitur dhe certifikatet e familjarëve të tij, por dhe një dokument me British Council. British Council në fakt prej vitesh ka marrë një ambient me qëra nga zoti Zaganjori, në të cilën sipas gjetjeve të komisionerit publik, mëtej zoti Zaganjori dyshohet se nuk ka paguar dhe ka shmangur detyrimet tatimore në shtet. Por zoti Zaganjori ka kundërshtuar fort gjatë ditës sotme dhe sipas tij gjetjet e komisionerit publik janë në shkelje të drejtës së pronës, të drejtave të individit, madje edhe në shkelje të drejtave të shtetit. Mëtej ai ka thënë se unë kam paguar të gjitha detyrimet dhe unë dhe familja ime, ka cituar zoti Zaganjori, kemi respektuar ligjin dhe kemi qenë besnik ndaj ligjit. Megjithatë, komisioneri publik i kryesuar nga zoti Ballhysa pretendon se në fakt zoti Zaganjori në lidhje me prapësimet e tij referuar të përmbajtjes së proces verbaleve nuk ka ndryshuar nga këto prova asnjë rrethane. Për këtë arsye, komisioneri publik ka insistuar në kërkesën e vet për shkarkimin e zotit Zaganjori. Do të presim në fakt të gjitha dorëzimin e provave nga njëra anë dhe prapësimin, çka do të thotë se do të jetë një seancë e gjatë derisa më në fund, mbasi të paraqiten të gjitha provat dhe pretendimet nga 2 palët, derisa më në fund pastaj të ketë një tërheqje nga kolegji i posaçëm i apelimit për një vendim, por kjo gjë nuk do të ndodhë sot, Ardi. Të falenderoj për informacionet, ishim me gazetaren Anila Hoxha për të rejat më të fundit nga reforma në drejtësi. Presidenti Ilir Meta ka qenë më pak i drejt për drejt me mesazhet e tij këtë mëngjes. Nga Jaurina e Bosnjë Hercegovinës, kreu i shtetit zgjodhi si personazh një qenë Darkon për të përcjellë një mesazh, duke thënë se do ta prezantoj me macën e tij Sashën.
Zakonisht presidenti macet dhe qend nuk shkojnë mirë, por ky nuk është rasti. Mesazhi në vazhdën e statuseve që presidenti poston çdo mëngjes, si një formë komunikimi me mazhorancën dhe kryeministrin Rama që po përpiqen ta shkarkojnë, aludon për një zgjidhje të krizës me unitet. Më herët presidenti ka bërë disa herëthirrje që palët të dialogojnë dhe të pranojnë 13 tetorin si datën legjitime të zgjedhjeve. Pasi ndjen shumë dhe shpresoj të takohen së shpejti. Thonë që macet me qend nuk shkojnë. Opozita kërkon transparencë për atë që e cilëson manipulimin e 30 qershorit. Ndaj partitë e koalicionit i kërkojnë zyrtarisht Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që të vërë në dispozicion materialet zgjedhore. Opozita thotë se synon që përmes tyre materialeve me drejtën që i garanton ligji të dëshmojë përpara opinionit publik manipulimet e mëdha të kryera më 30 qershor. Kërkesa e firmosur nga sekretari i përgjithshëm i PD-s Gasmen Bardi, në emër të partive të koalicionit opozitar përfshin 8 element. Kopjet printuara të listave zgjedhore për çdo qendër votimi, tabelës përmbledhëse të rezultatit për zonën zgjedhore nga KQZ-ja dhe për çdo njësi të qeverisjes vendore nga KZAZ-ja. Po ashtu, opozita kërkon kopje të vërtetuara të tabelave të rezultateve për çdo qendër votimi nga grupet e numërimit dhe të proces verbaleve tip për mbylljen e votimit për qendër votimi. Në kërkesën e saj, opozita thotë se kërkon kopje të vërtetuara të listës së anëtarëve të administratës zgjedhore, temëruar kryesisht nga KQZ-ja dhe KZAZ-ja përkatëse, kopje të regjistrimit të kamerave të të gjitha tavolinave të numërimit në çdo grup të numërimit të votave, si dhe kopje të regjistrimit të kamerave të ambienteve të brendshme të KZAZ-ve. Sipas opozitës, ky nuk është sekret dhe dhënia e këtyre materialeve i garantohet me ligj. Ndërkohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vazhdon në mbledhjet dhe ende rezultatet janë larg certifikimit. Lidhemi në këto momente me gazetarin Denis Tahiri pranë KQZ-s. Përshëndetje, Denis, çfarë po shqyrton sot ky institucion? Përshëndetje Ardi, atëherë mbledhjen e kësaj të mërkure, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është duke shqyrtuar kërkesat ankimore të Partisë Bindja Demokratike, e cila kërkon shpalljen të pavlefshëm të rezultatit të 30 qershorit në 38 bashki. Në mbledhje është një pranishëm dhe një përfaqësues i Bindjes Demokratike, si dhe një përfaqësues i Partisë Socialiste. Përfaqësuesi i Bindjes Demokratike ka kërkuar edhe hapjen e kutive me pretendimin se gjatë në zgjedhjet e 30 qershorit ja kanë patur më shumë vota në kuti se sa votues. Ai gjithashtu ka shtuar se në këto zgjedhje kanë marrë pjesë edhe persona të cilët nuk kanë qenë prezent në Shqipëri dhe kjo gjë sipas tij është e verifikueshme lehtësisht nëpërmjet sistemit Teams. Ndërkohë, përfaqësuesi i Partisë Socialiste ka kërkuar nga Bindja Demokratike që të paraqesë qoftë edhe një provë të vetme për këto pretendime. Ditën e sotme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet gjithashtu të certifikojë edhe 21 mandatet e këshillave bashkiak për 21 bashki. Për certifikimin e këtyre mandateve duhen minimalisht 5 vota, të cilat nëse nuk arrihen në KQZ, atëherë certifikimi i mandateve duhet të kalojë nëpërmjet kolegjit zgjedhor. Falenderoj Denis Tahiri drejt për së drejti me zhvillimet më të fundit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Zhvendosemi te politika e një vendi fqinj. Dy humoristë të njohur rus kanë mashtruar kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev dhe janë prezantuar në telefon si ish presidenti i Ukrainës Poroshenko dhe shefi NATO Stoltenberg. Zaev i flet për marrëveshjen e Prespës, raportet me Rusin, Bashkimin Evropian e NATO-n, apo edhe për shqetësimin për shkëmbimin e territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. Hello. Hello, yes. Good afternoon, dear Prime Minister. I'm happy to hear you. It's my pleasure. Zoran speaking. Mr. President, you are? Yeah, yes, it's me. I hope that... Kryeministri i Maqedonas Zoran Zaev ka rënë viktimë dy humoristëve rus, të cilët përmes telefonit janë prezantuar si ish presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Në bisedat audio, Zaev dëgjohet duke folur për çështje serioze dhe të konsideruara si sekrete shtetërore, gjë që ka sjellë edhe reagimin e ashpër të opozitës maqedonase. Telefonatat janë bërë në fund të gushtit 2018 dhe janar 2019, ndërsa Zaev e kuptoi mashtrimin vetëm pasi dy humoristët e njohur rus, Vovan dhe Lexus, e publikuan këtë të hënë në mbrëmje në YouTube bisedën telefonike. Zaev gjatë një konferencë shtypi të martën kërkoi falje duke thënë se ishte bërë viktime mashtruesve me orientime anti-NATO, qëllimi të cilave është që t'i shkaktojnë dëme direkte interesave strategjike të Maqedonisë së Veriut në lidhje me integrimin në Aleancën e Atlantikut të Veriut. Në bisedën telefonike,
Flitet edhe për çështje si marrëveshja e Prespës, raportet me Rusin, BE-n dhe NATO-n, teksa Zaev shprehet i shqetësuar për ngjarjet midis Kosovës dhe Serbisë. The president of Serbia and president of Kosovo start some negotiations of sharing territories and changing borders. Ai thot se ka përpjekje për shkëmbime territorësh, duke amëndsuar nga ana tjetër se këtu mund të ketë ndikim rus dhe duke theksuar frikën për të ardhmen e Ballkanit. Opozita e drejtuar nga VMRO, DPMNE e ka quajtur një skandal serioz bisedën e kryeministrit me dy mashtruesit rus, ndërsa ka kërkuar dorëheqjen e Zaev dhe të ministrit të jashtëm Nikola Dimitrov, pasi thot se kanë lëshuar protokollin diplomatik. Por Zaev i hodhi poshtë akuzat se kishte folur për sekrete shtetërore në këto biseda të manipuluara me telefon. Dhe shkojmë tani në Selin Blu, ku ish deputeti i Partisë Demokratike Aldo Bumçi reagoi në lidhje me përgjimet e Zaev, aty gjendet gazetarja Elda Menga. Përshëndetje Elda, cili ishte reagimi i Partisë Demokratike për këto deklaratat Zaevit? Përshëndetje Ardi, sipas demokratëve përgjimet faktojnë se ideja e ndarjes së Kosovës ekziston dhe kjo ide ogurzes kundër interesave të shqiptarëve dhe kosovarëve mbështetet edhe nga kryeministri i Shqipërisë sipas demokratëve. Aldo Bumçi në reagimin e tij kërkoi një reagim edhe të faktorit ndërkombëtar, por se cila ishte deklarata e tij, ju ftojmë të ndjekim një pjesë. Në rregull, Elda, të falenderoj për këtë lidhje, deklaratën e zotit Bumçi do ta ndjekim në Top Talk. Është i ftuar ish presidenti i Republikës Bujar Nishani, me cilin do të flitet për aktualitetin politik që prek disa çështje brenda njëra tjetrës, sikurse është efekti që prodhoi dekreti i presidentit Meta për shfuqizimin e datës së zgjedhjeve të 30 qershorit, marrëdhëniet e tij me mazhorancën që kërkon ta shkarkoj dhe kriza e pazgjidhur. Sot në Top Talk me gazetarin Denis Tyrnjaja. Për shkak të motit të keq, gjatë natës së mbrëmshme janë dëmtuar disa linja tensioni të mesëm dhe rajonet më të prekura nga defektet janë Burreli, Shkodra dhe zona e Krujës. Rjeti është dëmtuar edhe nga materialet forta për shkak të erës. Problematike paraqitet situata edhe në Lezhë, ku do të lidhemi tani me gazetaren Kristiana Pemaj. Përshëndetje Kristiana, çfarë dëmesh ka në Lezhë? Po, përshëndetje, stuhia një natë më parë në Lezhë ka shkaktuar një sër dëmtimesh. Më problematike situata ka qenë në Shëngjin dhe në Tale, ku era e fuqishme ka dëmtuar shëzlonet, çadrat, biznese, por edhe automjete. Për shkak të motit të keq, sot gjatë kësaj dite në Shëngjin ka patur një numër mjaft të ulët të pushuesve, si dhe çadrat kanë qenë thuajse të gjitha të mbyllura. Duhet theksuar se për shkak të motit të keq, pjesa më e madhe e qytetit të Lezhës, por edhe shumica e fshatrave janë pa energji elektrike. Po? Të falenderoj Kristiana Pemaj drejt për drejt nga Lezhë. Kullat e vrojtimit që u ngritën në fund sezonit kaluar në të gjitha plazhet e vendit si një detyrim ligjor vazhdojnë të mbeten bosh, edhe pse një numër i pazakont plazhistësh kanë humbur jetën vetëm në qershor. Kolegja Kristi Gongo ka biseduar me plazhistë dhe trajnues të vrojtuesve të plazhit, të cilët thonë se vija mes jetës dhe vdekjes në këto raste ndahet nga vetëm pak sekonda diferencë me dhënien e ndihmës së parë. Kullat e vrojtimit, të cilat shërbejnë për sigurinë e pushuesve, ekzistojnë vetëm si objekt, pasi në to, siç e shikoni, nuk gjenden rojet bregdetare. Edhe pse në plazhin e Durrësit, vetëm një ditë më parë këtu ka ndërruar jetë një turist bosnjak i moshuar. Dashme janë vrojtuesit, pse me minuta luan rolin e vet e ka. Dje ishte një rast, kësa ishte sigurisht smundjen e kishte tillë me prej zemrës. Mjekët nuk ishin gjatë se na ishëm këtu, vetëm një vozhjet si makines, nuk patë për cilje. Mos prikni dhe përdorni mjetet lundruese, shpëtuese apo pajisjet pranë kullës pa autorizimin e rojes bregdetare. Ka roje bregdetare këtu? Këtu unë kam shtëpinë tu, kam gjithë kohën që bëj plazh tu. Tu veç janë kabinat se njeri nuk kena pa as pajisje, as njerinte. Sigurt vetëm vetveten, se sigurin nga tjertë nuk ka këtu. Këtu tjetë rëja me dilbi, shove që kontrolloj gjithvenin, tjetë me pajisje, a kupton, për në një mund këtë kabinë, është kabina për këtë, me zonë venin, këshin shimone i shadër pak në. Që ka pasur vrojtues?
Ja s'ka pas kur gjoni. Këto temperaturat e larta i përballoni? Po, i përballojmë. Shoqen e kom që atje, aja sidomos nuk pa del heq, veç pak pa qef mendoj me nejt. Masat për sigurinë e pushuesve që nuk janë zbatuar ende nga stacionet e plazhit u kanë marrë jetën 7 personave këtë fillim sezoni turistik. Kjo problematik mbi menaxhimin e plazheve shqiptare është vëzhguar edhe nga kontrolli i lartë i shtetit. Ne nuk kemi një institucion që licencon dhe trajnon vërtuesin e plazhit. Pavarësisht se kuadri rregullator e parashikon si detyrim që subjekti privat, në këtë rast stacioni plazhit, duhet të ketë një kull vërtimi dhe një vërtues plazhi, nga situata në terren rezulton që kjo dispozicion ligjore është e pazbatueshme. Vëren gjithashtu raste ku vetë pronarët e subjekteve private hiqen si vërtues plazhi. Hetimet penale për jetët e humbura në Bregdetin shqiptar nuk duhet të mungojnë sipas auditimit të KLSH-s, dhe kjo bëhet e mundur me krijimin e një ligji specifik për plazhet. Duke marrë parasysh dhe bilancin tragjik që rezultojnë në vitin 2017 me rreth 30 pushues që humbën jetën në plazhet tona, ne kemi kërkuar ndërmarrjen e një së ndryshimesh duke filluar që nga miratimi i një ligji të posaçëm për plazhet. Ne jemi i vetmi vend në rajon dhe mesdhe që nuk kemi një ligj për plazhet. Nga ana tjetër kemi kërkuar që të hiqet si detyrim dhe si përgjegjësi stacioneve të plazhit punësimi i vërtuesit të plazhit dhe ky detyrim tu përkas vetëm bashkive. Bulqiza, qyteti minjerave, nuk ka para për të ngritur kënde lojrash. Siç do ta ndiqni në materialin në vijim, në të vetmin vend ku luajmë fëmijët, kullosin edhe lopët. Në Bulqiz, ku imazhi më tronditës që shoqërohet me fëmijërinë dhe emrin e qytetit janë pirgjet e Kromit, nuk ka as kënde lojrash. I vetmi investim, nëse mund të quhet i tillë, janë këta lisharës ku përveç të vegjelve që koloviten, kullosin edhe lopët. Banorët thonë se qyteti minatorëve që shtrihet mbi pasuri të mëdha Kromi duhet të investojë më shumë për fëmijët. Me këtë pasuri që ka Bulqiza duhet bëhet një kënd lësh, kështu po një kënd lësh modern, jetë më mirë se në Tiranë. Duhet një kënd lësh, jetë kënd lësh, jetë tamam për Kalamajt. Si të vitën Kalamajt. Kalamajt tonë nuk kanë pasi janë. Në Bulqiz, e vetmi alternativë mbetet loja poshtë pallatit, por sot me numrin e madh të automjeteve në përdorim nga banorët, kjo mënyrë argëtimi nuk është më e sigurt si dikur. Përveç kolovarseve, çfarë do kishte dëshirë që ky kënd lojrash të kishte? Rësit. Po tjetër? Topa. Ke frikë të luash në rrugë? Po. Ke frikë? Se ke frikë? Se vinë makinat edhe na shtypi. Shitja e biokarburantëve do t'jeti detyrueshme për të gjitha kompanitë e licencuara për tregtinë e naftës, gazit dhe nën produkteve të tyre në Shqipëri. Projekt ligji për shitjen e lëndës djegëse të rinovueshme është dërguar në parlament. Të gjitha kompanitë e licencuara për tregtimin me çmimicë të naftës, gazit në produkteve përfshirë ato bio do të jenë të detyruara me ligj që të hedhin në treg biokarburante për qëllime transporti. Sasitë minimale vjetore do të përcaktohen me urdhër të Ministrit të Energjisë. Qeveria ka dërguar në parlament projekt ligjin e ri për biokarburantet. Ky fundit synon uljen e ndotjes nga djegja e naftës dhe benzinës prej automjeteve. Sasia minimale vjetore në treg e biokarburantëve dhe lëndëve të tjera djegëse të rinovueshme për transport duhet të jetë jo më pak se 5% e sasisë së konsumuar në sektorin e transportit në vitet 2018-2019. Nga viti 2020 në vazhdim kjo sasi do të jetë jo më pak se 10%. Nëse nuk realizohet kjo kërkesë e ligjit, tregtarët e licencuar për këtë aktivitet do të gjobiten me 50% të vlerës së tregut të sasisë së produktit që mungon, por në çdo rast jo më pak se 5 milion lekë për çdo shkelje. Biokarburantët nxirren kryesisht nga bimët, nga proceset bujqësore apo trajtimi i mbetjeve. Kostoja e prodhimit është më e lartë se karburanti nxjerr nga fosili, por regjimi i tyre fiskal është më i lehtë se për naftën dhe benzinën. Projekt ligji i ri nxit dhe prodhuesit vendas të biokarburanteve dhe promovon mbjelljen e bimëve që përdoren për nxjerrjen e biodizelit apo karburanteve të tjera me origjinë bimore. Në gjysmë finalen e turneut të tenisit Wimbledon do të përballen Serena Williams dhe Simona Halep.